Ish-shefi policisë Ulqinit, Rudolf Elezoviç, i cili aktualisht punonte në sektorin e antitrafikut në policinë e kufirit të Malit të Zi, është dukur në rrethana misterioze në kufirin mes Shqipërisë dhe Malit të Zi në zonën mes fshatrave Pentar dhe Reç. Ka qenë bashkëshortja Marina Elezoviç, e cila ka raportuar në policinë e Malit të Zi zhdukjen e tij. Mediat malazeze raportojnë se kontaktin e fundit me një të njohur të tij, ish-shefi policisë Ulqinit, e ka pasur mbrëmjen e 27 majit, ku ai ka pritur që në afërsi të zonës së Pentarit në lumin Buna, një person të vi dhe ta marrë që ta transportoj me varg në anën e Malit të Zi. Ngjarja ka ngritur në këmbë policinë malazeze, e cila bashkë me policinë shqiptare ka nisur kërkimet, ndërsa mësohet se Elezoviç po bashkëpunonte me policinë tonë duke hetuar trafiqet e lëndëve narkotike mes dy vendeve. Rudolf Elezoviç, prej vitit 2014 deri në vitin 2020, ishte shefi policisë në Ulqin, ndërsa i ka shërbyer si shefi departamentit për shtypjen e kontrabandës dhe të gjitha formave të krimit ndërkombëtar në departamentin e policisë kufitare të Tivarit. Policia malazeze gjithashtu informoi kolegët e tyre në rajon për zhdukjen e Elezoviç. Zyrtari i policisë ka kaluar kufirin disa herë kohët e fundit dhe ka qëndruar në Shqipëri. Policia ka pyetur deri më tani disa persona, përfshirë kolegët dhe familjarët e tij, në lidhje me zhdukjen e mistershme të Elezoviç.